أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Ema bat, me emrin e Allahut të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit, falëndërimi i takon vetëm Allahut, krijuesit të gjithësisë, vetëm Allahun falëndërojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatin ton dhe urimin më të mirë, ja përcjellim të dashurit ton Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të nderuar dhe kushdo që e ka ndjekur rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Falënderimi takon ty, o Allahu i gjithësisë, që na mundsove që në jetën e kësaj dynjaje të jemi besimtar musliman, të jemi prej atyre që kanë shpresë se ti do t'i falësh, do t'i mëshirosh dhe zemrat e tyre në këto ditë të trazuara do t'i qetësosh. Falënderimi takon vetëm ty, o Zoti i gjithësisë, që na mundsove që të jemi pjesë e ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, pjesë e atij ummeti me cilin krenohet pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Paqja, bekimi, mirësia, salavatet tona të përzemërta qofshin gjithmonë dhe në mënyrë të vazhdueshme mbi Muhammedin alaihi salatu wasallam, mbi familjen e tij të bekuar dhe të nderuar, dhe cilin do e ka ndjekur rrugën e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur dhe motra të respektuara, po e nisim këtë ligjëratë të ditës së sotme me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, bekimi, mirësia dhe mëshira Allahut subhanahu wa taala qoftë mbi të gjithë ju. I lutem Allahut subhanahu wa taala në këtë mbrëmje që sjelli begatin tek ju, vëllezër të nderuar dhe motra të respektuara, siç i lutem Allahu subhanahu wa taala, krijuesit të gjithësisë, atij që ka në dorën e tij mbarvajtjen e gjithçkaje, që në këtë natë të zbresë rahmetin e tij tek ju dhe familjet e juaja dhe gjithçka ju e keni për zemër në jetën e kësaj dynjaje. Allahu të madhëruar, i lutem që të na i qetësoj zemrat tona të trazuara, siç i lutem Allahu subhanahu wa taala, me emrat dhe cilësitë e tij të veçanta, që ne në jetën e kësaj dynjaje ta përmendim Allahun me gjuhën tonë papushim dhe të jemi prej atyre që Allahu subhanahu wa taala i qetëson dhe i përgëzon në jetën e kësaj dynjaje. Vëllezër të dashur dhe motra të respektuara, falënderimi i takon Allahut që sonte ne sërish mi u takuam bashkërisht për të trajtuar një çështje shumë të rëndësishme në jetën tonë si besimtar musliman, e cila ka një domethënie të veçantë për të gjithë ata njerëz të cilët kanë thënë eshhedu an la ilaha illa Allah wa eshhedu anna Muhammeden abduhu wa rasul. Do të flasim sonde për istighfarin, për atë që pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar vazhdimisht, ne kam mësuar vazhdimisht që ne të kthehemi dhe të pendohemi tek Allahu subhanahu wa taala në mënyrë permanente. Dhe sonte, vëllezër të dashur dhe motra të respektuara, ne do të flasim për istighfarin, pendimin tek Allahu subhanahu wa taala. Mirë, po tash po duhet ju kujtoj që në fillim të kësaj ligjërate, pasi ju lutem Allahu subhanahu wa taala që të na japi të mirat tona që i dëshirojmë, le të lutemi dhe të bëjmë sebepet që njerëzit e tjerë t'ja qëjmë edhe atyre fjalë për fjalëve të Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj, vëllezër dashur dhe motra të respektuara, u sugjeroj që ta shpërndani këtë video me qëllim se ndoshta Allahu subhanahu wa ta'ala me këtë ligjërat, me këto fjalë që do t'i themi sonte, duke u bazuar nga ajetet e Kuranit Kerim, nga fjalët e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam dhe fjalët e dietarëve të Islamit, shpresojmë që Allahu të çel zemra të mbyllura, të qetësoj zemra të trazuara. Prandaj, vëllezër dashur dhe motra të respektuara, mos përtoni hiç, shpërndajeni ku të keni mundësi, duke dashur që Allahu subhanahu wa taala të uzon në dinin e tij njerëz me cilët Allahu të jetë i kënaqur dhe ju inshallah shikoni shpërblimet e tyre në jetën e kësaj dynjaje. Vëllezër të dashur, Allahu subhanahu wa taala i drejtohet besimtarve musliman në jetën e kësaj dynjaje. Allahu i madhëruar i drejtohet në jetën e kësaj dynjaje gjithsecilit që ka ardhur në sipërfaqen e kësaj toke dhe
ka besim që ka Zot. I drejtohet të gjithë individve cilët janë në sipërfaqen e tokës dhe kanë probleme të panumërta në jetën e tyre. I drejtohet atyre njerëzve të cilët kanë stres pareshtur. I drejtohet atyre njerëzve të cilët kanë probleme me riskun e tyre. I drejtohet atyre njerëzve të cilët kanë probleme me familjen e tyre. I drejtohet të gjithë atyre njerëzve që kanë probleme në çdo lloj të cepit të jetës tonë. Kudo që ta çoni mendjen, Allahu subhanahu wa taala ju drejtohet ju. Dhe kjo ligjëratë e imja sonë të vëllezër të dashur dhe motra të respektuara është bërë me shkas si rëdhoj e shumë pyetjeve ose disa pyetjeve të ngjashme që më kanë ardhur për nga vëllezër të ndryshëm dhe motra të ndryshme të cilat kërkojnë përgjigje fetare. Mirë po, në pamundësi që gjithsecilit prej tyre t'i kthej përgjigje, unë vendosa që sonte tema jonë të jetë istikfari. Më ndodh her pasere që vëllezër të ndryshëm më çojnë pyetje thonë që vëlla i dashur, hoxhi i dashur, kam problem në riskun tim, nuk po më çelën dyrë të riskut. Ka prej vëllezërve që më kanë shkruar dhe më kanë thënë që hoxh, kam kaluar disa vite apo shumë vite në dynja dhe jam 26 apo 27 vite, ndoshta ka dhe të tjerë që më shumë, ende nuk jam martuar dhe i kam bërë gjithë sebepet. Po ka dhe vëllezër apo motra të tjera që më kanë bërë pyetje dhe kanë thonë që hoxh, unë e falë namazin, e agjeroj Ramazanin, përpiqem t'i jap sadaka për hatër të Allahut subhanahu wa taala, mirë po shejtani i mallkuar më nxit gjithmonë në vetvrasje. Subhanallah, ka dhe prej këtyre vëllezërve dhe motrave të cilët mund të jenë pjesë e kësaj dhe normalisht unë kam ndoshta besoj që edhe botra që më ka drejtuar këtë pyetje apo vllai që ka një pyetje ngjashme është prezant tash dhe na ndjek. Po ashtu vëllezër dashur, ka dhe prej atyre besimtarve musliman të cilët Allahu subhanahu wa taala i ka sprovu në aspekte të ndryshme të jetës së tij. Dhe këtu ne jemi duke folur sonte. Dhe këtu unë këtë ligjërat sonte e kam mënyrë specifike për të gjithë ata vëllezër dhe motra që kanë halle të ndryshme të panumërta në jetën e tyre. Dhe vëllezër të dashur dhe motra të respektuara në këtë mbrëmje, për çdo fjalë që unë do të them, vendosni veten tuaj. Unë kam pamundur që ti di të gjitha hallet e juaja apo ti përmend të gjitha hallet e juaja, mirë po hallin tuaj e dini ju dhe e din Allahu subhanahu wa taala. E keni ju mbi supe dhe u azjidh Allahu subhanahu wa taala. Unë kam për detyrë t'i orientoj dhe duke orientuar dhe veten time drejt asaj me të cilën Allahu subhanahu wa taala ne na kërkon. Dhe thash në fillim duke trajtuar këtë temë, Allahu i madhëruar i drejtohet mbar njerëzimit. Të gjithë atyre që kanë halle të klasifikura si pas kategorisë të tyre, dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim, ba'da udhu billahi mine shejtanir rajim, në surën Nuh, thot Allahu i madhëruar, a'udhu billahi mine shejtanir rajim, istaghfiru rabbakum innehu kana ghaffara, jursilis samaa, alejkum midrara, o ju mdidëkum bi emualin, wa benina, wa jegjallekum, gjennatin, wa jegjallekum enhara. Kjo është kryefjala e kësaj, e ligjëratës e kësaj nate. Allahu i madhruar në surën Nuh, thot, o ju besimtar, o ju që keni probleme në jetën e kësaj dynjaje, bëni tobe dhe istikfar dhe kthehuni tek Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu i madhëruar ka në dorën e tij gjithçka që është në qiej dhe në tokë. Bëni tobe dhe istikfar tek Allahu subhanahu wa taala, dhe nëse ju bëni istikfar, pendoheni tek Allahu, ktheheni tek Allahu, dijeni që Allahu krijuesi i gjithësisë, kur ju shikon që ju bëni falënderime pareshtur, Allahu i madhruar do t'ju jap pasuri ju që ju mungon ajo. Do t'ju jap mirësi të cilat ju nuk i keni imagjinuar dhe do t'ju sjelli lumej të mëshirës së tij në jetën e kësaj dynjaje. Dhe në këtë ajet vëllai i dashur dhe motër respektuar, vendose veten tënde dhe hallin tënd. Nëse bën istighfar tek Allahu krijuesi i gjithësisë, Allahu i madhëruar do ta sjellë zgjidhjen e çdo lloj problematike që e ke në jetën tënde, që e ke në jetën tënde. Le ta marrim dhe ta sqarojmë pak më të qartë që ndoshta vëllezërit dhe motrat nuk e kanë të qartë çfarë do thotë istighfar. Vjen një ditë tek pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam një burr
Dhe duke bashkëbizeduar me pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, i thot, o i dërguar i Allahut, unë kam shumë vite i martuar. Kemi ndoshta në mesin ton vlezër dhe motra të martuar, le ta ngjerë mirë hadithin e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Thot, o i dërguar i Allahut, kam shumë vite i martuar, i kam bërë të gjitha sebepet e mundshme që unë të shtohem në familjen time të kem evlad, mirë po enda Allahu subhanahu wa ta'ala nuk më ka sjell mundësin që familja ime, konaku im të gëzohet dhe të lumturohet me evlad, me fëmi. Atëherë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam pasi e ndëgjoj halin e këtit besimtari, këti sahabiu me vëmendje, i thot, a nuk e kënë dëgjuar fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala që drejtohet ty, mua dhe gjithë njërzve në surën Nuh, bën istighfar tek Allahu subhanahu wa ta'ala pareshtur, dhe Allahu do të qeli ty riskun, do të keshe vladin shala. Dhe thot, në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është këthy ky sahabi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk ka pushuar duke bër istighfar, duke thonë estagfirullah, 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 estagfirullah el azim wa atubu ilaih, estagfirullah el azim wa atubu ilaih, duke bërë istighfar pareshtur, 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 dhe tregohet në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pas shumë vitesh ky sahabi pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam u shtua me 10 fëmijë dhe shumë nipër dhe mbesa. Vëllezërit e mi të dashur, e solla rastin e istikfarit në rastin e fëmijëve, nëse dikush prej nesh nuk ka fëmijë, nuk ja ka mundsuar Allahu subhanahu wa taala, edhe nëse mjekët i kanë thënë që nuk mundesh, mos e hum shpresën tek Allahu subhanahu wa taala, por bëj istighfar. Thuaj estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Pendohu pareshtur tek Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu i madhruar thot, Allahu i madh, nëse ju ju shikon duke bëj istighfar, Allahu i madhruar do t'ju jap gjithçka u adon e bardha zemrës tuaj, por është me përputhje me shëriatin dhe me ligjit e islamit, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala nuk të jep ato që janë kundështim me natyrshmërinë e njerëzimit. Mirë po flasim, çdo gjë që është e natyrshme dhe e nevojshme për njeriu, bëni istighfar dhe Allahu subhanahu wa ta'ala do t'ju japet. Ka në jetën e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam raste plot që kanë ardhur tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i ka sugjeruar që të bëjnë istighfar, të pendohen tek Allahu subhanahu wa taala dhe të thonë me gjuhën e tyre estagfirullah, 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 estagfirullah. Vllai dashur, motër e respektuar, tani thuaj bashkë me mua estagfirullah, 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 estagfirullah. Thuaj dhe qëndroj qetë. Sille dhe ripërtrije imanin tënd. Lidhu me Allahun krijuesin e gjithësisë. Ule krejt perdet e dynjas dhe mos mendazgje. Ndalo veç tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Mendoj që aktualisht Allahu po ta ndëgjon lutjen tënde. Sille besimin tënde ripërtrije atë. Thot pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, jadidu imanikum, ripërtrijeni imanin tuaj vazhdimisht, sepse imani vjetërohet ashtu si rrobat. Prandaj thoni pareshtur la ilaha illallah muhammed rasulullah. Dhe në këtë natë vëllezër të dashur dhe motra të respektuara, kryefjala e trajtimit të ligjratës tonë është istighfarin. Ndal tani pak, mendo pak, të bëjmë një demonstrim bashkërisht çfarë do të thosh të përmendesh Allahu subhanahu wa taala. Ndalu tani, mendo pak madhështinë e Allahut krijuesit gjithësisë. Mendo madhështinë e atij që të solli në jetën e kësaj dynjaje dhe thuaj bashkë me mua në mënyrë individuale dhe në këto çaste kur thuash estagfirullah, mendo drejt për drejt lart mbi 7 qiej Allahun e madhëruar. Thuaj me mua vllai dashur. Estagfirullah. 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 Estagfirullah.
استغفر الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله والله داشر موت رسپكتور مير فريم ثيلتاش قتصو me fjalën Allahu subhanahu wa taala. Nëse je qetësuar tani dhe e ke ndier rahmetin e Allahut që ka zbrit në zemrën tënde, thuaj elhamdulillah. Nëse nuk e ke ndier aktualisht rahmetin e Allahut kur ke thënë me mua astaghfirullah, astaghfirullah, thuaj e'udhu billahi minash shaitani rrajim. Thuaj e'udhu billahi minash shaitani rrajim. E'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Vëllezrit e mi të dashur dhe motra të respektuara, Ibn Abbas radhiyallahu anhu na tregon dhe na thot: Allahu subhanahu wa taala na e ka shëmbëlltyr shejtanin e mallkuar, i cili është betuar tek Allahu krijuesi i gjithësisë, që të vepron me birin Ademit si donai. Dhe tek njëri i cili largohet larg Allahu subhanahu wa taala, shejtani kthehet si një gjarë për i madh, cili qëndron në mendjen tonë, në zemrën tonë, në trupin tonë, në gjatë gjithë kohës në pegon. Prandaj thot Ibn Abasi, nëse bëni istikfar pareshtur tek Allahu krijuesi i gjithësisë, Allahu i madh do t'u alergon shejtanin. Prandaj vëllezër dashur thoni estagfirullah, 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 edhe duke më ndëgjuar mua tani thoni pa pushim estagfirullah, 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 thoni se Allahu do t'u asil lumturin dhe qetsin e imanit, do t'a ndjeni fjallën e Allahu subhanahu wa ta'ala. Vëllezër dashur, motra të respektuara, nuk ka njerin bot që e beson Allahun krijuesin e gjithësisë dhe të mos jasili Allahu rahmetin e ti në zemër kur thot estaghfirullah dhe del istighfari nga zemra ti. Thuaj vëllezër dashur, nëse ke hall, nëse ke problem, nëse vuan për riskun tënd, nëse ke probleme të çfarë do llojsh me jetën e kësaj dynjaje, thuaj estagfirullah, pendohu tek Zoti, thuaj o Zoti man fal. Fjala istighfari është fjalë që e kanë thënë Ademi alayhis salam ditën që shejtani i mallkuar e nxiti atë dhe bashortën e tij të bënin gabimin e madh. Istighfar boni dhe Musa alayhis salam. Istighfar ka bo Ejubi alayhis salam. Istighfar dhe shpendu tek Allahu dhe Nuni kur ishte në barkun e peshkut. Istighfar ka bo dhe Isa alayhis salam. Ka bo dhe Sulejmani alayhis salam, pejgamberi i madh i Allahu subhanahu wa taala. Kan bo istighfar të gjithë pejgamberan të Allahut. Ka bo istighfar vllai dashur edhe pejgamberi jon sallallahu alayhis salam, i cili në një prej haditheve të tij thotë: Unë, o vlezër musliman, o sahabet e mi, bëj istighfar më shumë se 70 herë në ditë. Dhe në një hadith tjetër thot, bëj më shumë se 100 herë në ditë. Vllai dashur, nëse më pyet tani dhe motër respektuar, sa herë të bësh istighfar, po të themi bëj istighfar pa pushim. Nëse shejtani i mallkuar të nxitën në mendime të gabuara, bëj istighfar thuaj pareshtur 100 herë, 200 herë, 1000 herë, 2000 herë, 10.000 herë, sa të kesh fuqi, thuaj dhe mundësi thuaj, estagfirullah, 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 nuk është e nevojshme ti numërosh, por nëse i numërosh mund të marrësh të spijet, apo mjetet e ndryshme elektronike me cilët i numërosh, po thuaj pareshtur, deri sa istighfari të zoj vend në zemrën tënde dhe ta largoj shejtanin nga shpirtit. Dhe thot Ibn Abbas radiallahu anhu, Allahu e zvoglon shejtanin e mallkuar sa herë që ne themi estagfirullah, estagfirullah. Thuaj vëllai dash, estagfirullah. Thuaj estagfirullah që deri në fund të kësaj ligjërate
Allahut sjelli qetësi në shpirtin tënd. Thuaj estagfirullah, që Allahu subhanahu wa taala ti pranoj lutjet dhe duat e tua. Thuaj estagfirullah nëse ke probleme me varfërinë, Allahu do të pasurojë. Thuaj estagfirullah nëse ke probleme me vezveset e shejtanit, nëse ti ke mendjen vllai dashur dhe motër respektuar që don ta vrasësh veten tënde, thuaj estagfirullah, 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 mos u ndal derisa Allahu ta sjelli qetësinë e ti në zemrën tënde. Nëse ke probleme me fëmijët, nuk ke fëmijë, thuaj estagfirullah. Nëse ke probleme në çdo cep të jetës tënde, thuaj estagfirullah dhe lutju Allahut subhanahu wa taala. Vëllezër të dashur, fjala istagfirullah, estagfirullah është për ne një mburoje. Kur ne themi estagfirullah, Allahu subhanahu wa ta'ala na ruan nga të gjitha belat e mundshme që mund na vinë në jetën e kësaj dynjaje. Thuaj estagfirullah dhe mbroje veten tënde. Thuaj estagfirullah dhe mbroje familjen tënde. Thuaj estagfirullah dhe mbroje pasurinë tënde. Thuaj estagfirullah dhe largoje varfërinë tënde. Thuaj estagfirullah dhe largoje shejtanin dhe vezvesën e tij. Thuaj estagfirullah parashtur dhe dije vllaj dashur se do të trokasi ty dhe motër e nderuar, fatin der do të martohesh sa më shpejt. Mirë, po mos u ndal me istigfar dhe ripërtritje njëtit që ta bësh istigfarin, jo që Allahu të pasuroj, jo që Allahu të japi mirësitë që ti i kërkon, jo që Allahu të martoj, po ta bësh istigfarin si rikthim tek Allahu subhanahu wa taala me qëllim që Allahu i Madh t'i fali ty edhe mua dhe gjithëve ne gjunahet. Këtë kërkon Allahu subhanahu wa taala, kërkon zemra tona, nuk kërkon Allahu gjuhët tona, nuk kërkon veprimet tona, kërkon që ne shpirtërisht të ngrihemi lart. Vllai dashur, motër respektuar, bëj istighfar dhe Allahu do të ruaj nga të gjitha belat në jetën e kësaj dhunjaje. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, Allahu qoftë i kënaqur me të, e tregon dhe thot: "Kana lana amanan." Kemi pasur ne, thot, sa ishim gjallë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, dy garanci nga Allahu subhanahu wa taala. E para ishte pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, pra dy garancit nga Allahu subhanahu wa taala kush ishin? E para, prezenca e pejgamberit ton sallallahu alejhi wasallam mesin ton, dhe Allahu subhanahu wa taala e ka thënë në Kur'anin Kerim: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Dhe thot, emani dhe garancia e dytë pas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte istighfari: wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. E thot Ali ibn Abi Talib, thot Allahu subhanahu wa taala nuk do ta dënoj, nuk do ta sprovoj një popull dhe një individ i cili bën istighfar dhe kthehet tek Allahu subhanahu wa taala duke ju lutur Allahut krijuesit gjithësisë. Thot pejgamberi, thot Ali ibn Abi Talib, kur vdiq pejgamberi, një garanci Allahut shkoi dhe mbeti istigfari. Prandaj vllai dashur dhe motër respektuar, bëj istigfar parashtur në jetën e kësaj dhunjaje dhe kurrë mos u lodh. Kur mos ndalet gjuha jote duke thënë estagfirullah, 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 dhe dali prej zemrës tënde keja Allah, të dali për shpirtit tënd, për zemrës tënde. Thuaj estagfirullah dhe Allahu do ta sjell qetësinë e tij, qetësinë dhe rahatinë e tij tek zemra jote, vllai dashur. Ripërtrijeni niyetin, ripërtrijeni kontaktin me Allahun subhanahu wa taala. I mbushni bateritë e shpirtit tuaj me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala dhe duke bërë istigfar. Vëllezërit e mi të dashur dhe motra të respektuara, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që në çdo hall të jetës tonë të bëjmë istighfar dhe ai do të zgjidhet. A ke provu, vllai dashur? A ke provu, motër e nderuar, që të bësh istighfar dhe Allahu subhanahu wa taala të mos ta pranoj ty lutjen apo të mos i zgjidh hallet? Nuk e provu, nëse nuk ti ka provu Allahu subhanahu wa taala lutjet dhe duat. Nëse ti ke bëj istighfar, Allahu krijuesi i gjithësisë ta ka sjell gjithçka. Unë e them nga përvoja ime individuale, i bazuar pastaj dhe nga fjalët e Allahut në Kur'anin Kerim dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga jeta e sahabëve ton, të dashur të pejgamberit ton sallallahu alajhi wasallam, dhe nga jeta e dietarëve të mëdhej dhe nga jeta e provuar në jetën ton. Vëllezër të dashur, tregon një hoxh dhe thot: para disa kohësh thot
në troje tonë zakonisht pas ditëve, në ditën e gjuma, pasi dalim nga namazi i xhamis, po thuaj se në të gjitha xhamiet ndodhen ata fëmijë apo vajza apo gra apo burra apo pleq që lypin dhe zjasin dorën e tyre për të kërku diçka. Dhe tregon hoxha thot një ditë për ditësh duke parë që këta lypës u bën problematik, un po i themi xhamatit në hutbë: o xhamatli, o besimtar, o musliman, këta vëllezrit tanë dhe motra tona dhe fëmijët dhe pleqtë e plakat, çfarë që din jashtë, këta e kanë bërë si një ves, mos ja jepni atyre sadakan tuaj, por hidheni në arkën e xhamis, ose gjeni ndonjë fëmijë jetim, nevojtar, ose diçka tjetër, jepni atyre dhe këto, sepse ata që nuk lypin, janë më meritorë. Dhe, alhamdulillah, tregon hoxha, e thash ligjëratën time, dhe vazhdova punën time. Mirë po, pas një javë në xhuman tjetër, erdhi efekti i ftesës time dhe këshillës time që e bën në xhamatit. Thot, kur dola nga xhamia, një grua më thret, "Esselamu aleikum, hoç." Tregon hoxha tash. I thashu, "Aleikum, selamu, rahmetullahi, barakat." Thot, kjo grua më dhe thot, "Ke frikë Allahun, hoç. Ke frikë Allahun e madhëruar, sepse u bën e sebepti që unë sot nuk mlodha qoftë edhe një euro nga xhamati. Askush nuk u kujtua që të m'japi diçka. Ta dish mirë që unë jam një grua e venë, kam një tufë me fmi dhe gjithmonë çdo ditë xhumaje kam ardhur në xhami dhe më ka sjellë Allahu subhana wa taala rizq sa kam pas mundësi që të shehem deri në xhuman e ashme. Mirë po tash unë kam kryer namazin e xhumas këtu tek ti dhe po shkoj në shtëpi duar that dhe nuk kam asgjë çfarë t'i çoj fëmijëve të mi. Ki frikë Allahu subhanahu wa taala. Je bërë sebeb që fëmijët e mi mos kenë bukë me hëngë. Hoxha po e tregon thotë që unë dija vështirë, e ndjeja veten vështirë sepse ndoshta kisha kontribuar për keq. Mirë po në këtë moment Allahu subhanahu wa taala ma solli si një inspirim ajetin e Kur'anit Kerim: "Istaghfiru rabbakum." Boni tobe dhe pendohuni dhe boni istekfar tek Allahu juaj dhe Allahu do t'ju japi mirësi pareshtur në jetën e kësaj dynjaje. Dhe i thash motër e dashur, pse ti e heq fytyrën tënde, e ul lëngun e fytyrës tënde, pse ti e nxin fytyrën tënde duke ja zgjatur njerëzve dorën, po zgjatje dorën Allahut subhanahu wa taala duke bërë istikfar. Thotë hoç, kam bë dua, po Allahu kështu më ka caktuar riskun. Jo motër, i thotë hoça, bëj istikfar Allahut subhanahu wa taala pa pushim, duke i thënë atij astaghfirullah, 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 pa pushim, pa pushim, pa pushim, derisa Allahu subhanahu wa taala siç ka premtuar në Kur'anin Kerim, o yumdidkum, Allahu kur bëni istikfar dhe pendoni, do t'u asjelli ju atë që ju kërkoni, atë që ju dëshironi, atë që ju ndroni, Allahu i madh do t'ja sjelli diçka. Prandaj vëlla i dashur, motër e respektuar, është dhe për ty ky mesazh, për çdo problem të jetës tënde, mos thuaj që më mbyllën dyert e jetës, por thuaj më është mbyllur gua ime, gjua ime, më është mbyllur goja ime që të themi pareshtur astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Duhet të zbusim gjuhën tonë, duhet ta lagim gjuhën tonë me përmendjen e Allahut dhe kështu veproi dhe tregon hoxha e mbylla historinë e kësaj gruaje dhe vazhdova punën time. Shkoi ajo. Kaloi javë, kaloi dy javë dhe pas 2-3 javë ashtu u kujtova, tregon hoxha dhe më erdhi keq me të vërtetë sepse ndoshta unë u bosh sebeb që kjo grua nuk po vjen më në xhami dhe nuk ka mundësi ekonomike për të jetuar dhe ndoshta jam bërë shkektar që t'ia vështirësoj jetën e saj. Dhe merr diçka nga ushqimet dhe pyet kojshit se kush është filan, ka ku e ka shtëpinë, troket në shtëpinë e saj derën tak tak, nuk çelet dera. Troket sërish në derë, nuk çelet dera. Troket sërish në derë, nuk çelet dera. Dhe ne vëllezër të dashur dhe motra të respektuar në këndvështrimin islam, e kemi si rregull islam që kur trokasim diku, të trokasim 3 herë nëse nuk na jepet leja me hy brenda ose nuk na komunikon kush, kthehemi vazhdim rrugën tonë, është më mirë kështu. Dhe duke kthyer shpinën, hoxha tregon një djalosh apo një komshi aty, më thot hoxh, çfarë kërkon? Thot po kërkoj këtë zonjën e kësaj shtëpie, këtë gruan e vejë dhe kam artë i sjellë ca ushqime sepse e di situatën dhe kam gjuhë për situatën e saj të vështirë. Thot, hoxh, nuk është më këtu, ka shku.
Si ka shku, thot, ku shkoj ke grua, qëfar ndodhi me këtë grua? Hoxha tash u bë kurios me di se qëfar kish ndodhur me këtë grua me cilën kyja ndaloj me një farë mënyrë me antë të gjematit që të mos i jepnin sadakat ditën e gjuma kur dilte ajo lypte për para derës gjamis dhe tash e ndaloj dhe për 2-3 javë ajo mungoj në gjami dhe vjen kur troket hoxha nuk e gjenë në shtëpinë e saj. Tash më madh, më shumë i hyni meraku se ndoshta ka ndodhur diçka e keqe. Thot, ma trego se si është puna. E mërë thot mërë hoqë, ka ndodhë një mrekulli me këtë grua, e cila ishte një grua shumë e varfër. Një grua që kishte një tufë mi, i vdish burri saj para disa kohësh dhe e la me atë mjerimin e saj, me vuajtjen e saj, mirë po një ditë prej ditësh, ajo erdhi duke u anku dhe duke shfry dhe duke shajt, hoqën e një gjami e këtu i cili kish folur keq në gjami, që askujt mos mi dhanë pre gjemati, askujt mos mi dhanë pre fmive apo tyre njëzve që lypshin për jashta para. Mirë po thot ndodhi çudia e madhe. Kur pas disa ditësh, trokiti në derën e saj, një makinë e madhe erdhi dhe trokiti në derën e saj një grua e moshuar dhe një burr shumë i njohur, një pasanik i madh. Trokiti në derë dhe e morën me vete dhe nuk e dim se si është punë e çka ndodhur me të. E vran, e pren, e transferuan, i gjetën diçka tjetër, nuk e dim. Pre asaj dite dera është mbyllur. Dhe e merr vesh hoxhës se kush ishte filani, e gjen numrin e atit biznesmenit të madh, i shkruan mesaj dhe thot, jam filan hoxha, duhet bizedoj me ty. Dhe bashk bizedoj në telefon, dhe ai bashk bizedu, si tash i ky biznesmeni i madh, i jep selam dhe thot, selamu aleikum hoxh, dhe ja tregon bisedën, bashk bizedoj në bashk, dhe hoxha thot, kam dëgjuar që ti, para disa ditësh, apo para disa javësh, ke ardhë në filan katundi, në filan vend, dhe ke marrë, një grua dhe nuk e dim se si është puna e saj, dua di çfarë ke bërë me të, a ke ndihmuar, i ke blerë shtëpi, sepse kjo mendohet me njerëzit e biznesit. Thot vëlla, thot tash po ta tregoj se si është puna, se unë e di rastin tënd. E çfarë di për mua, thot hoxha tash u bë dhe hoxha pjesë e situatës dhe pjesë tregimit. Thot më ka tregu gruaja për ty se çfarë i ke boti. Në këtë lloj situate thot një natë prej natësh, pa një natë prej natësh pash një ëndër. Allahu subhanahu wa ta'ala më soli në ëndër, më thot, o filan, shko në filan vend, filan katun, është një grua e varfër e cila ka nevoj për ushqime, nuk ka kush e ndimon, prandaj ti e ke detyrë me qumë ushqime dhe me ndimu. Në këtë lloj situate, thot, në mëngjes, ja të regoj nënës time se si ishte situata, dhe më thot, nënë, hajde birë të blemë ca ushqime dhe t'ja qojmë asaj gruaje që qenë ka nevojtarë dhe ne nuk e njohim kush është dhe aqë më keqë që ka fëmijë tim, ndoshta Allahu subhanahu wa ta'ala na shikon me syrin e rahmetit me dhe mëshirën e ti. Edhe pse gjitha të mirat ekonomike i kishin ta. Dhe blenë ushqime dhe normalisht vlezër dashur dhe motra të respektuara, njerëzit e pasur që kanë zemrën, që kanë pasuri dhe kanë zemrën e madhe, nuk shkojnë për çu tek diku 5 euro, 6 euro, 10 euro, mbushi makinën e ti plotë për plotë me gjithat mirat që kishte mundësi dhe pasaj trokasin nderë dhe del nana, hy nana dhe komunikon me këtë gruan dhe ja qojnë plot ushqime, ja mbushin plot dhe thot kjo grua, nana tashti e tregon rastin djalit të saj, që ishin duke bashkëbizedu, thot, nuk pushon të kjo grua duke thënë, estagfirullah, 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 estagfirullah. Dhe kur arritëm ne që i solëm gjitha ato ushqime që u mbush shtëpia saj plot, thosht, estagfirullah, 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 la ilaha illallah, sa i madh jeti o Zot, la ilaha illallah, sa i madh jeti o Zot, dhe bënte istighfar pa pushim, estagfirullah, estagfirullah, dhe bash bizedonte me ne. Ne bizedoni me të dhe ajo kur fliste, bizedonte me ne dhe kur unë flisë që ato në tregon të nëna edhe tregon ky biznesmeni tash, ajo bënte istighfar, estagfirullah, estagfirullah. Pasi e mbarum bisedën tonë dhe qëndrua me fëmijët jetimi për gdhelëm, siç na ka mësuar dhe pejgamberi jonë sallallahu alejhi dhe sellem, u përshëndetëm i dham selam, dolëm jashtë dhe kur hypën makinë, e ndjeva të regon kjo biznesmeni tash vetën shumë mirë, po ja të regon të hoxhës në telefon. Bëm një punë të mirë, Allahu subhanahu wa ta'ala më përzjodhi mua midis shumë njerëzve që të bëj mirë në këtë ditë dhe ma sollin ëndër si inspirim që duhet ta ndihmoj. Dhe kur ulëm dhe ratum në makinë, nëna ime ishte shumë e qetë dhe shumë e lumtur dhe sytë e saj shkëlqenin. Thot birë,
ti je i rritur moshtash. Ajo grua e sprovuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala, me jetim Allahu e ka beku dhe mhabiti me gjuën e saj që nuk pushonte, duke tha në stakfirullah, mu duk një vajz, një grua besimtare e sprovuar. Është një rast i mirë biri dashur që të martohesh me të. Mere për hatër të Allahu subhanahu wa ta'ala, se ndoshtë Allahu të qelë dyrë të mirësisë të ti të pakufishme, veje dorën zemër dhe martohu me të gruse dhe pamje e saj, bukurie e saj, ishte e knajshme dhe lakmushme. Nën thot u tha dhe u kry fjala jote urdhër për mua. Zbresin sërishmi pre makine dhe hyn trokasin sërishmi, hyn brenda dhe i thot nëna, Esselamu alaikum, edhe e bëntu alaikum selam, estagfirullah, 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 pa pushim, bënte istikfar të kallahu kryus i gjësis, dhe i thot nëna që kam vendosur që ty të bëj nuse për djalin tim. A i thosht, estagfirullah, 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 la ilahe illallah, sa i madhjeti o zot, sa i madhjeti o zot i gjësis, imaginoni vlezër dashur dhe motra të respektuar një grua e cila rinte dhe lypte nderën e gjamis për qapën e bukës, tash jo që kishte ushqime me sasi të pa imaginuara për të, mirë po Allahu i madh, ja mundsoj dhe i soli ofertën nëna e këti djalit që të martohej dhe të kishtë ishte burrin e saj të ashëm, një njëri shumë pasanik që do të thoshte pas kësaj situate, me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala nuk do të kishte më varfri dhe nuk do të ishte më mundësia që ta zgjaste dorën e saj dhe t'i lypte njerëzimit dhe vazhdon të thoshte estaghfirullah, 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 la ilaha illallah, bin sejdë, falendron Allahu subhanahu wa ta'ala duke qajtur pareshtur dhe tregon tregtarja, tregon dhe hoxha qante në anën tjetër të telefonit për mirësinë e istighfarit dhe çfarë mësoi kësaj grua dhe u bë sebe për t'i ndalu diçka, po për t'i mësuar një çelës tjetër që i çel dyert e qieve, për t'i treguar një çelës që i çel dyert e zemrave, për t'i mësuar një çelës që zgjidh Allahu subhanahu wa taala çdo problem të njerëzimit kur njerëzit bëjnë istighfar dhe pendohen tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe tregon tregtari, biznesmen i madh, blemi shtëpi të madhe dhe ajo jeton tash si një princeshe vërtet në ëndrat e saj, mirë po hoxhi dashur ajo kur nuk i ndalën duat e saj për Allahun pareshur duke i quar, por kur nuk dale gjua saj duke bëj istikfar dhe kur nuk të harron ty o hoxh që ti jam sove asaj istikfarin, kur nuk të harron me duat e saj. Vllai dashur, motër respektuar, në këtë natë po taloj amanet, thuaj estagfirullah, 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 lidhu me Allahu subhanahu wa ta'ala drejt për së drejti, dhe do të qelet nga Allahu i gjithësis, gjdo dyrë, gjdo derë e mbyllur për ty. O ti beqar, o ti beqare, o ti që ke varfëri, o ti që ke sëmundje të ndryshme në jetën tënde, o ti që nuk ke fëmijë, o ti që t'janë mbuluar gjithë hallet e dynjas në shtëpinë tënde, o ti që i ke gjithë hallet e botës sipas mendimit tënd, thuaj estaghfirullah, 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 thirr me zanin tënd lart, ngrije zërin tënd, qaja halin tënd Allahut madhëruar, qaja halin tënd Allahut krijusit madh, thuaj estaghfirullah, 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 o Allahu i madh, më falë dhe më shiro dhe sile rahmetin tënd në zemrën time. Kësho vllave, pro thuaj estaghfirullah, o motër e nderuaj, thuaj estaghfirullah, thuaj estaghfirullah pareshtur, Allahu do të sjelli mirësitë e tij të pakufishme në shpirtin tënd. Allahu i madhëruar do të sjelli gjithçka që ti dëshiron, nëse pendohesh tek Allahu krijuesi i gjithësisë, ama nëse ti përton me ngretur dur tek Allahu, nëse ti përton me thonë estaghfirullah, nëse ti përton me ju drejtu krijusit gjithësisë i cili ka sjell në jetën e kësaj dynjaje dhe pret që të zgjidhen hallet e tua duke qëndruar kot, e ke gabim. Nuk zgjidhen hallet e tua duke ju drejtu hoxhallarve, fallxhorve, magjistarve, njerëzve, psikologëve dhe gjithë në dynja.
Hallet e tuja janë një lutje largë me Allahun subhanahu wa ta'ala. Hallet e tuja që janë siret në ditën me në mes të dimrit, sirete e erta, i largon Allahu subhanahu wa ta'ala duke thënë estaghfirullah, estaghfirullah, estaghfirullah. Pendohu vllai i dashur, pendohu motër e nderuar, kthehu tek Allahu yt, thuaj estaghfirullah dhe drejtohu Allahut krijuesit gjithësisë dhe ai do t'i çeli dyrt e mirësisë. Pendohu dhe kthehu tek ai që të solli në jetën e kësaj dynjaje dhe ai do t'japi mirësi të panumërta në jetën e kësaj dynjaje. Thuaj estaghfirullah, estaghfirullah, estaghfirullah al-azim. E tu bujlejmë, o vla i dashur, nëse bën istighfar, Allahu i madhruar nuk të len lutjen dynja pa ta plotsu. Nuk të len lutjen dynja pa ta plotsu. Mirë po ne, unë, ju dhe gjithë ne bashkarisht, muslimanët bashkohor, mendojmë t'i zgjidhi hallet tona vetëm duke falë namaz. Dhe i namazi jonë është për ty që halli. Pretendojmë duke agjëruar Ramazanin në formën që agjërojmë dhe ati Ramazanit tonë është për ty që halli. Ne përpiqemi të japim zekat dhe zekatit tonë është për ty që halli. Vlezrit e mi të dashur, thuhet nga disa dietarë që istighfarit tonë është për t'i bërë istighfar. Forma se si ne i pendohemi Allahut, forma se si e falim namazin, forma se si ne agjërojmë Ramazanin, forma se si ne e japim zekatin, apo nëse shkojmë në haqë, si shkojmë në haqë dhe i bëjmë punë tonë të mira, janë për t'u qajt halli. Nuk jemi aty ku duhet. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala ne na sprovon her pas here, sepse ne besimin ton vëllezër dashur e kemi të lëkundur. Besimi jon lëkundet her majtas e her djatës, her andej dhe her këtej. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që ne të bëjmë istighfar pa pushim. Sub estaghfirullah, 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 estaghfirullah. Mësoje vllai dashur, mësoje motër e nderuar nga unë të fjalë sonde. Mësoje dhe fiksoje mirë dhe dashurohu me këtë fjalë. Çele zemrën tënde që të hyjë në të drita dhe nuri Allahut subhanahu wa taala. Drita dhe nuri Allahut, vëllezër dashur dhe motra të respektuara, është një gjë shumë e pastër. Dhe ajo nuk mund të hyjë në zemrat cilët janë pisë. Dhe zemrat tona janë bërë pis me gjunahe të vazhdushme, me gjunahe që i bëjmë ditën dhe natën. Zemrat tona, trupat tan, shpirtrat tan, robet tona, veshjet tona, veprimtaria jon janë bërë gjitha pis. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sa herë që e kryen një gjuna besimtari musliman, i bëhet një pikë në zemrën e tij. Sa gjunahe kemi kryer, o vllai dashur? Sa gjunahe kemi kryer dhe kryejmë, o motër e nderuar? Prandaj ndalu dhe thuaj estaghfirullah, sepse istighfari e fshin gjunahun nga zemra ime dhe zemra jote. Sepse istighfari e ul zemrimin Allahut subhanahu wa taala. Allahu i madhëruar, krijuesi i gjithësisë, i dashuron dhe ka një pozitë veçantë për ata njerëz që bëjnë istighfar. Ata që i mbështeten Allahut subhanahu wa taala, ata që kërkojnë tek Allahu krijuesi i gjithësisë që t'i ruaj në jetën e kësaj dynjaje. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, të cilit Allahu ja kishte falë të gjitha gjunahet, që kur nuk bëni gjunahe, sërish mi thoshte, unë pendohem tek Allahu dhe bëj istighfar pa pushim, me dëshirën dhe njetin tim që Allahu të më falet, më mëshiroj. Vllai i dashur, motër e nderuar, sa qetë jemi në jetën e kësaj dynjaje. E çuditesh kur i shikon besimtar musliman që e kalon jetën e tyre duke luajtur, duke u marrë me dynjan, duke u dashuruar me dynjan dhe duke harruar Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që gjithmonë dhe në mënyrë permanente ne të kthehemi tek Allahu jon, tek Zoti jon, tek krijuesi i gjithësisë. Vllai dashur dhe motë respektuar, e thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam një hadith kutsi që transmetohet nga Allahu subhanahu wa taala, thot ja ibn Adam, law ataitani yawm biqurabati al-ard, o biri Ademit, sikur të më vish ditën e gjykimit përpara meje. Imagjino vllai dashur dhe ti motë respektuar, ditën e madhe, ditën e gjykimit do të qëndrosh ti drejt për drejt me Allahun krijuesin e gjithësisë, tek për tek, thot Allahu, o biri Ademit, si kur të vish ditën e gjykimit, për para meje dhe ti kesh bët gjitha gjunahet e dynjas, të gjitha mëkatet e dynjas,
të gjitha ato gjëra që mund t'i çosh aktualisht në mendjen tënde. Dhe ke bërë istighfar e penun dynja, ke thonë astaghfirullah, dije se do t'i fali të gjitha gjunahet dhe s'do t'ja di fare hiç për ato gjunahe që i ke bërë në jetën e kësaj dynjaje. Dhe do të fali dhe do të mëshirohet dhe të fusin në xhenet. Vllai dashur dhe motër respektuar, a kaq vështirë ke thua astaghfirullah? E kaq vështirë ke thua astaghfirullah, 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 pendohet tek Allahu, o vllai dashur. O motër respektuar, o ti njeri që ke halle të ndryshme, të cilët janë në mendjen tënde në këtë çast. Nëse ta çon shejtani mallkuar për të kryer një vepër të ndaluar, thuaj astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Thuaj parashtër derisa ta ndjesh në zemrën tënde që ai mendim i gabuar të shtarguar. Nëse ke fukarallëk, thuaj astaghfirullah derisa Allahu të lumturoj në jetën e kësaj dynjaje. Vëllezër të dashur dhe motra të respektuara, ka histori shumë të cilat tregojnë se si pejgamberi i ka këshillu, si dietarët i kanë këshillu, dhe un ju këshillova dhe ju solla një rast me atë gruan që qëndronte duke lypur para xhamis dhe Allahu i solli mirësi të mëdha. A e ke provu ti bësh istighfar Allahut? A e ke provu ti drejtosh lutjet tuaja të sinqerta Allahu subhanahu wa taala? A ke provu ta pastrosh zemrën tënde me istighfar? Vëllezërit e mi të dashur, në jetën tonë të përditshme kemi mësuar që çdo mjet që lëviz, makina, bicikleta, motori, çdo gjë që lëviz në jetën e kësaj dynjaje ka nevojë të vendoset tek ajo vaj. Ose gracu në disa raste siç ka qenë dikur në pjesë më të madhe, po pjesa më e madhe e motorrave ka nevojë për vaj. Nëse nuk ja ndrojmë vajin asaj makinës tonë, e lëm 1 vit, 2 vite, 3 vite, 4 vite, 5 vite, çfarë do të bëj? Do të ndali së funksionuar sepse vaji që ka brenda është konsumuar. Kështu dhe gjunahet tona, vëllezër dashur, na e bën zemrën tonë të konsumuar, prandaj ka nevojë besimtari vazhdimisht ta ripërtri dhe ta grasatoj, ta vajisi zemrën e tij, dhe vajisja më e mirë e zemrës tonë është me fjalën astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Le të themi edhe një herë tjetër tani bashkarisht astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Estağfirullah, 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 estağfirullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vllai dashur, motër respektuar, nëse ke thënë tani bashkë me mua dhe ke thënë më herët, kam një bindje që zemra jote është e qetë. Shpirti jot është duke qetësuar. E di pse ndodh kjo? Sepse Allahu subhanahu wa taala po të sheh momentalisht me syrin e rahmetit. Nëse në këto momente nuk je e qetë apo i qetë, thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim dhe bëj istighfar pa pushim, që Allahu i madh ta sjellë rahmetin e tij në zemrën tënde, në shpirtin tënd. Thuaj astaghfirullah. Vëllezër të mi të dashur dhe motra të respektuara, aty tregoj një dua, të cilën na e ka mësuar pejgamberi jon sallallahu alejhi wasallam, nëse e themi atë në mëngjes dhe vdesim në atë ditë, e kemi të garantuar me lejet Allahut xhenetin, dhe nëse e themi në mbrëmje kur hyn akşamit, e kemi sërish të garantuar xhenetin Allahu subhanahu wa taala me emra dhe mallin e tij, po a tregoj tani. Dhe është duaje që në kam su pejgamberi jonë sallallahu alesem, që në gjuhën arabe quat Sejidul Istighfar, zotria e gjitha duave. Është një dua që duhet ta mësojmë të gjithë ne, unë, ju dhe gjithë se cili për nesh. Është një dua që duhet ta themi në mëgjes, sa të na lë gjumi ta lavdrojmë Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo dua është në gjuhën arabe, si që ka thënë pejgamberi sallallahu alesem, dhe pasaj do të përpiqem ta themi edhe në gjuhën shtipe. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke u lutur Allahut krijuesit të gjithësisë. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa ana 'ala 'ahdika ya rabb al-'alamin. O Allah, na fal dhe na mëshiron. Subhanallah, sa fjalë të mëdha.
Shumë fjallënaj e vlezër dashër, po ti meditem. O Allahu i madh, ti e Zoti im, nuk ka të adhuruar tjetër me merit përveç teje. Më krijove mua, më krijove mua dhe unë jam robi yt. Kështu i drejtoi pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, Allahut krijuesin e gjithësisë. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa ant, khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdika ma stata't, e'udhu bika min sharri ma sana't, ebu'u bika, ebu'u bi ni'metike alej, wa ebu'u bi dhembi, faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kështu i lutej Allahut subhanahu wa ta'ala i dashmi jon. I ngrinte duart të mëngjes dhe i lutej Allahut. I ngrinte duart në akşam dhe i lutej Allahut. Me këtë lutje që do përpiqem ta them në gjuhën shqipe, o Allahu im. Ti je Zoti im që më krijove në jetën e kësaj dynjaje. Nuk ka të adhuruar tjetër përveç teje. Ti je Zoti i gjithçkaje. Ti je që më ke krijuar. E unë jam robi ytë. Unë jam gjynahqar që vi pranë teje dhe për balë teje. Zotohem për balë teje, o Zoti gjithësisë, se do të ruaj beslidhjen tënde, do të ruaj beslidhjen me ty, do të qëndroj besnik në këtë marveshje që e kemi bërë bashkë, e cila është ashëduan la ilahi lallahu, ashëduan e Muhammed e Rasulullah, do të mbaj prentimin tëndë sa t'jem në jetën e kësaj dynjaje. O Allahu i madh, o krijuesi i gjithësisë, kërkoj mbështetje dhe mbrojtjen tënde nga e keqja që kam vepruar gjatë ditës time. Unë pranoj që kam kryer gjunahe dhe mëkate, prandaj mi fal ata, o Zot. Mi fal gjunahet e mia, sepse mëkatet e mia, o Zot i madh, nuk i fal askush përveç teje. Kështu i lutej pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, Allahu të madh. Prandaj vëllezër dashur dhe motra të respektuara, mësojeni këtë lutje. Është shumë e thjeshtë. Nëse nuk arrini ta mësoni në gjuhën arabe, mësojeni shqip. Por mund ta shkruani edhe në letër. Mund ta vendosni përpara derisa ta mësoni. Dhe unë inshallah pasi ta kryj ligjëratën me lehtë, Allahu subhanahu wa taala do ta postoj në faqe, do ta postoj në faqen time dhe mund ta merrni aty për ta lexuar dhe për ta mësuar. Allahumma anta rabbi. Ku ka më mirë për robin që thot, o, Allahu i madh, vetëm ti e Zotim dhe nuk ka Zot tjetër përveç teje. Mësojeni këtë dua vëllezër dashur dhe motra të respektuara, mësojeni mëngjes kur të zgjoheni dhe nëse vdisni në këtë ditë, dijeni që Allahu do t'ju garantoj xhenetin. Thojeni në mbrëmje kur të hyjë akshami dhe nëse e thoni këtë dijeni që Allahu nëse vdisni në atë natë, do t'ju çojë në xhenet, kështu ka premtuar Allahu krijuesi i gjithësisë. Estagfirullah, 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 la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Thuaj vllai dashur pareshtur, derisa të qetësohet zemra jote, vallahi, tallahi, billahi, ndalu ku ta mbarojmë të ligjërat, ose pak më vonë, kur gjesh kohën tënde, merra vdes letë, mirë, pastër ashtu si që duhet, falit dyre qatë namaz, për hatër të Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kur t'ja për selam në krahun e djathë, dhe t'ja për selam në krahun e majtë, ndal vetë, medito pak, uli sytë nga toka, dhe thuaj estagfirullah, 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 dhe mendo madhështi në Allahut krijuesin e gjithësisë. Thu e staghfirullah dhe mendo Zotin që krijoi gjithçka. Thu e staghfirullah dhe mendo atë që krijoi gjithçka në qiej dhe në tokë. Thu e staghfirullah dhe kujto atë që të krijoi ty.
Thuaj estaghfirullah dhe kujto gjunahet e tua. Thuaj estaghfirullah dhe kujto të gjitha mëkatet që i ke bërë. E thuaj estaghfirullah dhe kujto hallet e tua. Thuaj estaghfirullah dhe kujto që ke mbetur beqar ti që ke mbetur beqar. Thuaj estaghfirullah dhe kujto varfërinë ti që ke mbetur i varfër. Thuaj estaghfirullah dhe kujto pasurinë ti që të ka dhënë Allahu mirësi. Thuaj estaghfirullah ti që të ka dhënë Allahu mirësi të pakufishme në jetën e kësaj dynjaje dhe ka dhënë evlat. Thuaj estaghfirullah dhe kujto ditët e vështira që po i kalon ti që nuk ke evlat në shtëpinë tënde. Thuaj estaghfirullah ti o vlla, ti o motër që shejtani mallkuar ta çon mendjen tek e keqja. Thuaj estaghfirullah. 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 Estaghfirullah, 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 thu estaghfirullah dhe mediton gjithçka që ka krijuar Allahu i madh. Thu estaghfirullah dhe pendohu sinqerisht tek Zoti i madh. Lidho me zemrën tënde me atë që të solli në jetën e kësaj dynjaje. Kujto jetën e kësaj dynjaje që do të nuk do të jesh përjetësisht. Thu estaghfirullah derisa të vijë qetësia në zemrën tënde. Dhe kur ta ndish qetësinë përfitëro mirësinë e Allahut që po ta sjell në zemrën tënde. Dhe vazhdo sërish mi thuaj estaghfirullah. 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 Thuaj pareshtur. Mos u ndal duke thonë istighfar. Mos u ndal vllai dashur 1000 herë në ditë, 2000 herë në ditë aty rrin vendin tënd. Medito madhështinë e Allahut krijuesit të gjithësisë. Wallahi, tallahi, billahi. Nëse ti që ke një prej halleve të dynjas, ose ke gjithë hallet e dynjas sipas mendimit tënd, ndal nga ky moment. Ndalu sonte. Merr avdes pasi ta krym ligjëratën, fal dy rekat namaz dhe bëj istighfar. Bëj istighfar 5 minuta, 10 minuta, 20 minuta, vetëm kaq. Estaghfirullah, estaghfirullah. Dhe në çdo ças mendo gjithçka nga madhështia e Allahut. Futu thellë në meditime. Nuk janë yoga dhe këto format e reja të muzikës apo gjëra që i tregon që ta relakson zemrën tënde. Zemrën tënde e qetëson në istighfari. Është sapun vllai dashur. Është pastrues për zemrën tënde. Thuaj estaghfirullah, estaghfirullah. Medito. Rri vendosi duart e tua në gjunj, ashtu siç rri kur bën tehijatin. Ashtu si shri kur lexon duat në lutje namaz, qëndron në atë formë dhe mos lëviz, deri sa të vi qetësia në zemër. Dhe kur të vi qetësia në zemër, dije se Allahu subhanahu wa taala e ka të kurur, e ka zvogluar shejtanin e mallkuar në zemrën time dhe në zemrën tënde, dhe tash është momenti vllaj dashur dhe motër e nderuar që ti ngresh duart nga qielli dhe thuaj o Zot i madh, o krijuesi i gjithësisë, më kanë kapur hallet e dynjas. Ti je Zoti im, ti je krijuesi i gjithçkaje. Unë nuk kam Zot tjetër përveç teje, pra ndaj me plotso këtë dua, me plotso atë dua, duan që ti vllaj dashur dhe motë respektuar e ke, thuje Allahut, ngrije zërin lartë, o Allah, drejtohu Allahut krijuesit gjithësis, i cili i drejtohet mbar njerëzimit, të drejtohet dhe ty, o njeri që të kanë kapur halët e kësaj dynjaje, çfarë do halë që të kesh, bëj istighfar dhe mbaj duart e tua lart drejt Zotit, drejt Allahut, drejt krijuesit gjithësisë në këtë çast që të ka ardhur qetësia shpirtërore. Nëse tash ke vendosur ta bësh, nëse tash ende nuk je i qetë, thuaj astaghfirullah, thuaj a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim, thuaj a'udhu billahi minash-shaytanir-rajim, që Allahu ta largoj shejtanin nga zemra jote vllai dashur. Nëse nuk je i qetë, ende shejtani është i madh pram teje, thuaj estaghfirullah që ai zvoglohet. Nëse sërish mi deri në fund ligjëratës nuk largohet shejtani i mallkuar nga mendja jote, thuaj estaghfirullah. Fali dy rekat namaz. Po ta kërkoj dhe po ta sugjeroj si vëlla, si hoç, si një besimtar, si një musliman që don të mirën për veten e vet dhe të mirën tuaj.
Masit mbaroj ligjërata, merrni një avdes mirë e mirë. Dhe kur të merrni një avdes, mendoni që ju do të dilni para Allahut të madh. Mendoni që kur të merrni avdes nga trupi juaj, nga duart e juaj, nga gjymtyrët e juaj, nga fytyra juaj, do të binë gjinahet siç na ka mësuar pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Shko aty ku e fal namazin, thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Thuaj astaghfirullah, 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 duke qëndruar në këmb. Thuaj 10 herë, 30 herë, 20 herë. Ngri duart në lart, thuaj Allahu Akbar. Nxirre këtë fjalën Allahu Akbar nga zemra jote. Qëndro përballë Allahut. Përballë krijuesit gjithësisë. Përballë atij që çollën jetën e kësaj dynjaje, atij që të krijoi dhe të dha gjithçka, përballë atij që të ka sprovuar me sprovat tënde, dhe thuaj alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu pak. Mos u ngut me namazin tënd. Bëj një namaz të qetë dhe mendo me gjithçka që të ka dhënë Allahu. Mendoje hallin tënd sa i vogël është para rahmetit të Allahut. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim, Maliki yawmiddin. Dhe kështu vazhdo. Një namaz të njeriu që ka hall dhe stres. Një namaz të një personi që është duke qëndruar përpara Zotit të tij. Përpara atij që të ka sjellë në jetën e kësaj dynjaje. O vllai i dashur, o motër e respektuar. Kujto ti që të ka ndaluar policin në udh. Kujto ti që të ka marrë gjykatësi për të gjyqtuar. Kujtoti nëse je përpall një punëdhënësi si qëndron. Kujto se si qëndron përpara një personi që kërkon një të mirë prej të mirave të dynjas, si qëndron me zemrën tënde të qetë dhe të përgjëruar që ai ta plotësojë dëshirën tënde. Allahu i madhruar meriton që qëndroj me zemër më të madhe dhe me shpresë më të madhe tek ai, se ai do të na plotësojë në lutjen tonë dhe do të na zgjidhë hallin tonë. Prandaj thuaj kur të vjen koha që tu është gajiril makdubi alejhim, wala dhalin. Amin. Nxirre nga afshi zemrës fjallën amin. Nxirre nga shpirti jotë fjallën amin. O vla, o motor, ti që ke hall. Nxirre nga loqka e zemrës tënde, thuj amin. Amin, nxirre dhe thuaj amin. Allahu i madh, krijuesi i gjithësisë, e di çfarë ke në zemrën tënde, por kërkon që ta nxjerrësh ti nga zemra jote dëshirën dhe nevojën tënde. Kërkon që ta nxjerrësh lutjen ndaj krijuesit të gjithësisë me shpirtin tënd. Vazhdo me surën tjetër, thuaj Allahu Ekber, shkon ruku, lutju Allahut. Ngrihun këmbë, semi Allahu limen hamide, lutju Allahut, shko në seçde, lutju Allahut, ngrihun këmbë, lutju Allahut, meditote kë madhështi Allahut, dhe kur të arrish në fund të tja për selam, jep selam dhe ndalu në të lloj situate vlajdashur. Thu estagfirullah, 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 estagfirullah. Lutju vllai dashur, me zemër të rënduar, me zemër të drejtuar drejt Allahut, thuaj estagfirullah. Derisa të vi në zemrën tënde qetësia. Dhe kur ta nis zemrën të qetë, kur ta ndjesh rehati në zemrën tënde, ngri duart lart drejt Allahut. Griduar të lartë drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu është i madh. Allahu i ndëgjon lutjet e tua. Allahu i çel rreth e errta. Allahu i çel dyert e mbyllura. Allahu e çel rrezikun tënd. Allahu i zgjidh hallet të tua. Allahu e largon nga mendja jote çdo mendim të gabuar. Allahu i madh të jep evlad. Allahu i madh të marton.
Allahu i madh të begaton, Allahu i madh të lumturon, Allahu i madh të jep bereqet, Allahu i madh të jep gjithçka që dëshiron në jetën e kësaj dynjaje, por ti vllai dashur, ti motër të rënderuar dhe ne të gjithë, përtojmë t'ja ngrejmë duart Allahu dhe t'i themi me afshin e zemrës tonë, estaghfirullah. O Allah, na falë dhe na mëshiro dhe dua tonë në i prano. Lutë Allahu me fjalë të zemrës lajdash. Lutë Allahu me fjalë të shpirtit tëndë. Lutë Allahu në kryusin e gjësis me fjalë që buren nga shpirti ytë, nga zemra jote, të qiltra. Ashtu si që ke folur dikur nënës tënde, ashtu si që flet bashortës tënde ose bashorti tënde, kur ke hallë dhe probleme, ashtu si që flet dhe shoku tënde, kur ke hallë dhe probleme, ashtu si që flet psikologut, kur shkon të kaji. Foli Allahut, foli kryusit gjësis, nënshtrohu ati dhe që të soje zemrën me atë, i cili din sekretet e tua, ja qanë hallin e ti me hallë dhe sekretet e tua, dhe ti ruan sekretet e tua dhe jo vetëm kaqë, por t'i qelë të gjitha dyërt e mbyllura. Gjdo derë vlajdash, gjdo derë që ti mund t'a kesh të mbyllur, Allahu jotë, Allahu im, Allahu gjësis t'i qelë në ta. Dhe kur t'a mbarosh duan vlajdashur, t'i eshi bindur që Allahu do t'a pranoj. Do t'u a kisha preferu në këtë natë, që duan që do t'a bëni si që umsova pak më lartë, bëjeni sonte në një tretën e natës. Në një tretën e natës. E dini çfarë thot pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, thuaj vllai dashur, thuaj motër e nderuar, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madh, krijuesi i gjithësisë, me madhështinë e ti, zbret në qiellin e dynjas çdo natë, në një tretën e natës, dhe shikon robërit e ti, dhe nëse ti o vlla, nëse ti o motër, mendon që ke hallë dhe probleme sonte, në një tretën e natës llogaritë si pas vendit që e falë namazin, duke fillu nga namazi i jatsis dhe i namazin e sabat, ndaje kohën tre pjesë dhe mesi i këtyre është mesi i natës. Mesi që zbret Allahu subhanahu wa taala në qiellin e dynjas. Dhe dini çfarë thot vëllezër dashur dhe motra të respektuara? Thot, ku janë ata që bëjnë istighfar? Ku janë të dashurit e mi? Ku janë ata që pendohen dhe më luten mua që unë t'ja pranoj lutjen dhe duan dhe t'ja zgjidh hallin e tij? Prandaj vllai i dashur ngrihu në këtë moment, në një tretën e natës. Falë dy rekate namaz, si ta tregova më lartë, bëj istighfar 5 minuta, 10 minuta, një gjysmë ore, deri sa ta gjesh zemrën e qetë, pastaj ngri duart nga qielli dhe lutju Allahut me nevojën që ke. Dhe kur ti lutesh Allahut, dije se Allahu subhanahu wa taala është duke të dëgju në atë lloj sahati, sepse ashtu Allahu ka thënë, jo se e them unë. Vllai dashur, ja kam rekomanduar vetes time, ua kam rekomenduar shumë vëllezërve dhe motrave dhe i ka dalur e sukses me kjo dua. Nuk kam bet dua pa u bo nëse ka pas istighfar, nuk kam bet dua dhe nevoj pa u bo dhe u kërku nëse është bërë në një tretën e natës pa u realizu nga Allahu subhanahu wa taala. As një dua nuk mund mesi e paplotësuar, as një lutje nuk mund mesi e paplotësuar nga Allahu subhanahu wa taala. Mirë po vlezër, dashur dhe motra të respektuara, ne përtojmë, ne neglizhojmë t'i drejtohemi Allahut krijuesit gjithësisë, ne neglizhojmë t'i angrejmë duart atij që e besojmë, ne neglizhojmë dhe kemi frikë t'ja lëjmë dorë hallet tona, çështjet tona atij që na krijoi, atij që her pas here në telashet mëja themi, o Zot, përtojmë t'ja çojmë hallet tona atij. O vllai i dashur, o motër respektuar, ti që ke besuar se ke Zot, ti që ke besuar që ke Allah,
ti që ke besuar se ndjek islamin, ti që ke besuar që ndjek pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, ti që ke besuar dhe pretendon të hysh në xhenet, pse zemrës tënde i lën vend për shejtanin, pse zemrës tënde i lën hapësirë që dynjaja me mendimet e saj të gabuara të hyjnë mendjen tënde, ti o vllai i sprovuar, pse kërkon ta gjesh rrugëzidhen nga hallet dhe problemet e tua duke shkuar tek vallxhorët, duke shkuar tek magjistarët, duke shkuar tek hoxhallarët, duke shkuar tek çdo lloj njeriu dhe duke bërë çdo lloj sebepi dhe harron atë që është sebeptari kryesor nga fillimi dhe në fund, Allahu i madh, Allahu i madh, Allahu që na solli jetën e kësaj dynjaje, pse harron Allah? Pse harron Allahun krijuesin e gjithësisë? Bëj istighfar, pendohu tek Allahu krijuesi i gjithësisë dhe thuaj astaghfirullah, thuaj astaghfirullah. Allahu ty o vlla, Allahu ty o motër, Allahu ty o njeri, do ta largojë çdo hall dhe çdo stres që ka kriju Allahu dhe ta ka sjell ty. Mirë po don që ti drejtohesh drejt Allahut me fytyrën tënde. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith kutsi, Allahu i madhëruar thot, o biri Ademit, o ti biri Ademit, nëse ti kthehesh tek unë me fytyrën tënde, unë afrohem drejt teje me një herë me busqeshje dhe kthehem me mëshirën dhe magfiretin dhe rahmetin tim drejt teje. Nëse afrohesh drejt meje një pëllëmb, unë afrohem, thot Allahu subhanahu wa taala, një parakra. Nëse ti afrohesh prej meje duke ecur nga dal, unë do të eci me të shpejta drejteje, o biri Ademit, nëse kthesh tek unë dhe më kërkon mu falje, unë do të fali dhe nuk dua t'ja di as pak për gjunat e tu, o vllai dashur më katar, o motër e nderuar gjunashare, sa do që t'jen gjunahet tona, Allahu i madh i fal të gjitha. Allahu i madh, e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e shtrin dorën e tij të rahmetit natën, që të pendohen me katarët që kanë bërë gjunahe ditën. E shtrin Allahu subhanahu wa taala dorën e tij ditën, që të pendohen tek Allahu subhanahu wa taala gjunahtarët që kanë bërë gjunahe natën. A nuk e ndëgjon të fjalë të Allahut, o vlla e dashur? A nuk e dëgjon të fjalë pejgamberit, o motër e nderuar? Allahu i madh i shtrin durt e rahmetit, i shtrin durt e rahmetit dhe të mëshirës tek ti dhe pret prej teje që të kthesh vetëm drejt tij me fytyrën tënde. A je zemruar me ndonjë njeri në jetën e kësaj dynjaje? Pa tjetër që po, do të bësh maksimumin e maksimumit që ta qetësosh, dhe sërish mi zemra e ti do tjetë me shënime dhe me vrejtje ndajteje, nuk do tjetë me dashuria si që ka qenë. Mirë po Allahu subhanahu wa ta'ala thot, nëse ti o biri Ademit bën istighfar dhe kthesh tek unë dhe bën gjunahe dhe kthesh tek unë dhe bën istighfar dhe kthesh tek unë dhe bën istighfar kur bën gjunahe, unë do t'i fali gjunahe tua dhe do të më shiroj në jetën e kësaj dynjaje dhe nuk dua t'ja di as pak se çfarë bën në jetën e kësaj dynjaje për deri sa ti bën istighfar, istighfar. Thoni vlezër dashur, estaghfirullah, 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 estaghfirullah. Estaghfirullah. Bon istighfar vlezër. Bon istighfar motra. Allahu është falës. Allahu është mëshirues. Allahu është ai që pret prej jush që drejtoheni tek ai që t'ju zgjidhi hallet dhe problemet. Vlezrit e mi të dashur dhe motra të respektuara, nëse don të gjesh lumturi në jetën e kësaj dynjaje, drejtohu Allah. Nëse don të gjesh zgjidhje nga hallet e tua, drejtohu Allahut.
nëse donë të zgjesh rehat, të gjesh rehati në shpirtin tënd, bëj istighfar Allahut. Nëse donë të lumturosh zemrën tënde, bëj istighfar Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse donë të shërosh zemrën tënde, bëj istighfar Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse donë realisht të gjesh lumturi të vazhdueshme në jetën e kësaj dynjaje që shpirti jo të fluturoj lartë, bëj istighfar Allahut subhanahu wa ta'ala dhe pendohu tek ai. Pendohu tek krijuesi i gjithësisë dhe lutju atij që t'ju falë të mëshirojë. Qata dhe njëri prej dietarëve të mëdhej ka thënë: vërtet, Kur'ani i Kerim, fjala Allahut subhanahu wa ta'ala ju tregon ju o besimtar, sëmundjen dhe ilaçin. Të dyja këto i keni në Kur'anin Kerim. Sëmundjen e gjeni në Kur'an, por edhe ilaçin e gjeni në Kur'an. Dhe dijeni që smundja juaj në jetën e kësaj dynjaje janë mëkatet e juaja që i bëni pareshtur në jetën e kësaj dynjaje. Dhe Allahu i madhëruar në Kur'anin Kerim i drejtohet gjunaqtarve. Mirë po ilaçin Allahu subhanahu wa taala të gjithë gjunaqtarve ja ka sjell duke i kërkuar istighfarin. Shërimi i mëkateve tona dhe shlarja dhe shlyrja e mëkateve tona vjen nga istighfari. Estagfirullah. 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 Thuaj vllai dashur. Thuaj motër respektuar, thuaj estagfirullah. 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 Estagfirullah el-azim wa atubu ilej. O Allah, na i falë gjunahet tona. O Allah i madhë, na falë dhe na mëshiron e jetën e kësaj dynjaje. O Allah i madhë, na drejton në rrugën e drejtë. O Allah i madhë, ti je Zoti im. O Allah i madhë, ti je Zoti ynë. O Allah i madhë, ti na krijove në jetën e kësaj dynjaje. O Allah i madh, ti na solle në jetën e kësaj dynjaje. O Allah i madh, ti na sprovove me mëkate në jetën e kësaj dynjaje. Ne dëshmojmë se nuk ka Zot tjetër përveç Teje, o Zot. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Nuk ka të adhuruar tjetër me merit përveç Teje, o Allah. Në i falë mëkatet tona, o Allah. Në i falë gjunahet tona, o Allah. Në më shiro, o Allah, në jetën e kësaj dynjaje. O Allah, tina ke krijuar, e ne jemi robërit e tu. O Allahu i madh, ne bitë ademit jemi gjunaqar, prandaj në falë, ja Rabbel Alamin. O Allahu i madh, babaj y një njerëzimit ademi, gaboj, boni istighfar, dhe ti ja pranove istighfarin, prandaj na prano dhe ne pendimin ton, o Zot i madh. O Allahu i madh, pejgamberan të Allahut, boni istighfar, dhe ti ja pranove atyre istighfarin, prandaj na i prano dhe ne istighfarin ton, o Zot i madh. O Allahu i madh, ne robërit e tu, ne gjunaqtarët, ne mëkatarët, ne që bëjmë gjunahe ditën dhe natën, ne që bëjmë gjunahe në çdo çast, ne që të harrojmë ty o Zot, ne që përpiqemi të jetojmë jetë larg Teje o Zot, ne që kujtojmë se dim të jetojmë pa ty, na fal o Zot i madh, na fal o Allahu i madh, na fal o Rahman, na fal o Mëshirues, na fal o Bekues, na fal o ndëgjues i lutjeve dhe dua tona, na fal ti o shikues i zemrave tona, na fal ti që di gjithçka në shpirtra ton, na fal ti që do të na ringjallësh ditën e gjykimit, na fal ti që na dhe jetën, na fal ti o Allah që je mëshirues i mëshiruesve, na fal ja Wadud, ja Rahman, ja Kerim, ja Basir, ja Rahman, ja Rahim, ja Dhul Gjelali wal Ikram, na falë në jetën tonë, ja Rabbel Alamin, na i falë gjinahët tonë, ja Ekrem el Ekremin, ja Rahman, ja Zoti i Gjithësisë,
na i falë gjunahet tona, ja ekrem el ekremin, o Allahu i madhë në këtë natë që ne të kujtuam ty dhe bëmi istighfar, kthehemi të këti gjunahqar. Shpresojmë që zemra tonet na i falësh dhe të na i qesosh o Zot. Shpresojmë në këtë natë që të na falësh, o Zot i madhë, o Allahu i madhë, ne që kemi devijuar nga rruga e drejtë, kërkojmë në këtë natë ta lidhim dhe ta rikthejmë beslidhjen tënde me ty, o Zot i madhë. O Zot i madhë, o krijues i gjithësisë, pranoje pendimin tonë, pranoje istighfarin tonë, pranoje lutjet tona, pranoje rikthimin tonë tek ti, o Zot i gjithësisë. Në këtë natë rikthehemi tek ti, o Zot i madhë. Rikthehemi tek ti me gjunahe të mëdha mbi supet tona, me derte dhe hallet të mëdha në shpirtra dhe zemra tona, me thelashe dhe me katet të mëdha në jetën tonë, me errësirën e tunelit që nuk po shikojmë dritë, dhe presim prej teje që të na çelësh dritë, nga drita jote, ja Rahman. O Allahu i madh, po e ripërtrim beslidhjen me ty, duam të qëndrojmë në besën tënde, sepse askush që mund të qëndroj në jetën e kësaj dynjaje, jesh rrugës tënde nuk mund t'jeti lumtur. Veç ai që drejtohet tek ti, është i lumtur dhe i qetë, prandaj po e themi sërishmi në këtë natë, të penduar tek ti, fjalën eshhedu en la ilaha illallah, o eshhedu enne Muhammeden Rasulullah, eshhedu en la ilaha illallah, o eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu, eshhedu en la ilaha illallah, o eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulu. O Allahu i madh, ja ne robrit e tu, u kthyem në këtë natë tek ti, unë që po lutem, edhe vlezrit e mi dhe motrat e mi që po luten tani me mua. Jemi kthyer tek ti, o Zoti i gjithësisë, kërkojmë që të na falësh dhe të na mëshirosh, në rrugën e drejtë na udhëzosh, gjunahet tona të na i falësh, hallet dhe problemet tona të na i zgjidhësh. Jemi kthyer tek ti, o Zoti i gjithësisë, sepse ne dim që mëkatet tona, gjunahet tona, nuk mund në i fali askush përveç teje që je i gjallë, i përjetëshëm në jetë të jetëve. Ti në i di çfarë kemi në zemra tona, prandaj në i plotësot dëshira tona. O Allahu i madhë, në këtë natë që të kujtuam ty, gjithse cilit për vëlezeve dhe motrave të mija, që po bëjnë dua me mua aktualisht, plotësoja çdo dëshirë. Zgjidhja çdo hall dhe problem, martoj të pamërtuarit, zgjidhja sëmundje të hallet dhe belat çdo njeriu që ka bela, largoja nga zemra çdo vllau dhe çdo motre që ka shejtanin që nxitën që të vrasi veten e tij apo të saj, largoja nga zemra. O Allahu i madh, çdo sëmurë nga vëllezrit dhe motrat që po luten me mua tani, largoja hallet dhe problemet. O Allahu i madh, po të lutemi tani në këto çaste, për një motër që po më vjen ndërmend tani, grua në një vllau ton, një robi tënd, i cili e ka të smur me kancer, shëroje, o Zot i madh, shëroje motrën ton, o Allahu i madh, shëroje motrën ton nga kanceri, o Zot i madh, largoje kancerin, o Zot i madh, tregoja mrekullit e tuja kësaj familje, o Zot i madh. Fëmijët që shohi nënën e tyre çdo natë, që largohet apo pritet largohet nga kjo dynja me dhimshuri, ktheja lotët e tyre në lotë gëzimi, ja Rabbel Alamin. O Allahu i madh, lumturoje këtë familje dhe çdo familje të përgjëruar drejt teje, ja Rabbel Alamin. Lutjet dhe duatet çdo vllaj dhe çdo motre në këtë çast pranoja, o Zot i madh, o Zot i gjithësisë. Na fal ne robërit e tu që sonde vendosëm të kthehemi tek ti, o Zot i madh. Amin. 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 Amin.
استغفر الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله او الله i madh bëj kabul duat tona pranoj lutjet tona pranoj përgjërimet tona fali mëkatet tona ndriçoj shpirtrat dhe zemrat tona amin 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 ya rab al alamin Allahu inshallah na i pranoft lutjet dhe duat tona Allahu na i pranoft përgjërimet tona. Vlezrit e mi të dashur dhe motra të respektuara, kudo që jeni në botë, kudo që ndodhen në këtë çast që jeni shumë dhe nuk i njo, i lutem Allahu të madh që t'ju falë çdo gjuna. I lutem Allahu të madh siç u lutem në dua që t'ju plotësoj çdo dëshirë. Bëni istighfar. Bëni istighfar dhe mos e harroni Allahun tuaj. Allahu është i madh. Dhe ju pret. Dhe në fund të kësaj ligjërate që folën për istikfarin, kthimin dhe çelësin e zgjidhjes së problemeve tona, e kam një këshill për në fund fare. Nëse dikush prej vëllezërve mund të ketë hyrë tani dhe nuk ka dëgjuar më herët, kam folur për një namaz që duhet ta falni sonte. Dhe kur t'ia parashtroni hallet Allahut krijuesit të gjithësisë, pres prej gjithë secilit për jush që të më shkruaj në inboxin tim dhe të tregoj për mrekullit që Allahu subhanahu wa ta'ala do t'ja shpalos në jetën e ti duke filluar nga kjo natë. Mos harroni vëllezër dashur, po pres që t'mjoftoni. Po pres që edhe unë të gëzohem me ju për zgjidhjen dhe lumturinë tuaj. Allahu inshallah ju ndriçoft, ju bekoft dhe mos harroni për në fund që këtë video, këtë ligjëratë, si që këshillojmë në fillim dhe në fund të çdo ligjërate, shpërndajeni se ndoshta Allahu subhanahu wa taala e bën këtë ligjërat sebeb që Allahu të zgjidh hallet dhe problemet atyre që kanë hallet dhe shqetësime. Shpërndajeni sa më shumë tani, më vonë, nesër, pas nesër dhe sa herë që ti kujtohet dikush që ka hallë dhe nevojë dhe të ankohet për jetën tuaj, për jetën e tij, jepjeni të shohë këtë video dhe të gjej rrugëzgjidhje për hallin dhe problemin e tij. E tash zbatojmë sunetin e pejgamberit ton, sallallahu aleyhi sallam, që e kemi njësur të abëm zdonat, duke thënë surën l'asër, adetin e sahabet pejgamberit ton, sallallahu aleyhi sallam, dhe duke shpresuar që të kaloni një natë mirë, po them, audhu billahi min e shëjtani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, wal asri, innel insane lefi khusr, illa lëdhina amanu, wa amilu salihati, wa tawasau bil haqti, wa tawasau bi sabr. I lutem Allahu të madhruar që në këtë natë të fali namaz kur të vjen koha dhe të flini qetë dhe Allahu të asjeli mëshirën e ti në zemrën tuaj. Deri nesër mbrëma në orën 21 në një temë po aq interesante, i lutem Allahu të japi jetë dhe takohemi deri atëherë. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mos harroni, shpërndajeni videon sa më shumë.